është patriotizm. Një të veprim që ka posë gjithë qëtëtarë, kur ka posë nevoja, në vitin 90-99 me dhonë këtë kontributin për zhvillim të ati shtikë të paralet që kemi posë shkolla, të arsimit, jemi shku për shkolla, në fakultete, nuk ka qenë letë me shku, në mënë zotit të policia, ku po shkonë me të maltetu. Pas kur ka orë periuda në të shtonë, në të ditë, ka dhonë kontributin, dikush ka shku në luft, dikush e ka ndihmu luftën në njëra tira, dhe mënë, tashtë kjo pandemija, unë mendoj për zhvillimin e shtiritun që kjo shtetë mësë me bërë humbjet nga no ekonomike, se ne pishon që farë, humbjet nga no, kam pas shtetë e zhvillura, mësë me kalu gjitha këtu, mësë me pas vdekjet nga të njerëse, se ne duhet me pranu që farë shëndëci e kemë, farë kushtë kemë i, i shtetë i ri, kapacitetet duhet të me njuf të vendit tonë, që jem shtetë dhe manë, jem Kosova është një shtetë i ri, është shtetë që ka pak potenciale dhe mjekësore dhe financiare, me i rujtë gjitha që tu, kalu sa ma pak dame, e kemi një mundësi të gjithë për neve, mundësia ju nështë përdërimi mosave. Pra përdorimi i mosave, do të mi konsideru sot të që përveç kontribut ndaj vetë vetës dhe rrethit tënë, është dhe kontribut ndaj shtetit që jim të zhvillu. Pra të ju se ne, me ato masa kemi kriju ma pak të infektuar, ma pak të smur, dhe ato kam e mundësime, pas edhe zhvillim pak matë mirë ekonomik në këtë periud, edhe aktivitit e tjera me pas ma pak probleme shëndetsore, mendore, të gjitha këto kemi, pra edhe njerë, Mendoj se se cili për njëve që i respekto këto masa du të me di që është të kontribu shumë për Kosovën, që në këtë fazë kur gjëma i ma shumë së mundu me dhonë për Kosovën, se për me i dhonë, se mi përdur masa të mbrojtë që ndaj kësaj pandemije, me shpresë që pasaj më në leon neve punëtore që të solë me kry punën tonë onë që shdojtë, dhe sigurisht të disocionet edhe krejtë